Agresioni rus mbi Ukrainë ka detyruar miliona njerëz të marrin armët kundër forcave të Vladimir Putinit, por të tjerët po luftojnë në mënyra më pak konvencionale dhe Anastasia Bajdachenko është mes tyre, shefja ekzekutive e Birosë Reklamave Interaktive të Ukrainës, po përdor reklama me imazhe të palëvizshme, si dhe video në faqet pornografike dhe të lojrave të fatit, në një përpjekje për të treguar rusëve dhe bielorusëve të vërtetën rreth konfliktit në Ukrainë. Ajo i tha Business Insider se reklamimi në këto faqe kishte kuptim, sepse ishte i lehtë dhe i përballueshëm dhe rriti mundësinë që rusët dhe bielorusët i shihnin ato, përcjell Telegrafi. Pavarësisht se i mungonte një sistem gjurmimi për të vlerësuar efektivitetin, ajo besonte se rreth 80% arritën tek rusët dhe bielorusët. Faqet për të rritur dhe ato të lojrave të fatit kanë një audiencë ruse dhe platformat e reklamave mund na e shesin këtë trafik. Megjithëse shtrirja nuk ishte shumë domethënëse, është një mjet më shumë që nuk duhet hidhet poshtë, tha Bajdachenko. Ne besojmë fuqimisht se duhet përpiqemi të japim mesazhe të vërteta atyre që kanë qenë në propagandë shtetërore për dekada. Bajdachenko tha se përdorimi i faqeve pornografike ishte një mënyrë e mirë për të arritur tek rusët, por nuk përjashtoi platformat shumë të mëdha të operuara nga Meta dhe Google, edhe nëse politikat e tyre më të rrepta e bëjnë më të vështirë për ta bërë këtë. Jamie Mas Steinfeld, kryeredaktore e Index on Censorship, një organizatë jo fitimprurëse që bën fushat për shprehjen e lirë, tha se për të fituar censurën duhet të hidhin gjithçka në të. Megjithatë, ajo paralajmëroi: "Ne gjithashtu duhet jemi të vetëdijshëm se kur shihen reklama për luftën, ato mund mos kenë gjithmonë arritjen e synuar. Kur ju jepet një histori e njëanshme, pala tjetër mund ta hedh poshtë si propagandë." Sigurisht që në rastin e Facebookut, pasi një kërcënim mjaft i madh që Rusia lëviz për ta bllokuar, tha Steinfeld. Në të vërtetë Rusia kritikoi Facebookun për kufizimin e llogarive zyrtare të katër mediave ruse, tha Roskomnadzor, regulatori rus i teknologjisë dhe komunikimit. Një ditë pas e forcat e Putinit filluan agresionin mbi Ukrainën, Steinfeld shtoi: "Ne kemi parë se media sociale mund të funksionojë kundër shprehjes së lirë. Algoritmet mund të jenë mjete të hapura, duke bllokuar po aq informacione thelpsore sa edhe dezinformata, por ne nuk duhet të nënvlerësojmë rolin e saj në drejtim të informimit për luftën dhe shkeljet e të drejtave të njeriut." Në maj ishte raportuar se zyrtarët rusë shpenzuan 8 milion dollar në VPN që i lejuan ata të shmangnin censurën në internet të vendit të tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.